për asin e grabitjes e barnatorës medikamenti vlora në Gjilan që kishtë ndodhur në janar 2013, ku ishin marrë 450 euro dhe një telefon celular Nokia, para gjykatës temelore të Gjilanit të martë në dëshmua ljumëturi Ademi, ganimet Shabani dhe Fadile Caraco. Islam Abdyli dhe Bekim Shabani nga Gjilani akuzohen nga prokuroria themelore Gjilani se me 4 janar 2013, me qëllim që vetës si sielin do bitë kunder lishme pasurore, kanë kryer grabitje në dëm të të dëmtuarës Salihe Sermagjaj. Në rrugën Murat Kryeziu, a fër spitalit të Gjilanit, rëthores 20.20 të maskuar dhe nën kanosjen me armë zjarri, njëri pandehur e godet salien me grushta në kokë, e tjetri i adrejton armën, dhe nga arka e barnatorës në zjerën 450 euro e po ashtu edhe ja grabisin telefonin celular të markës Nokia dhe ikin në drejtim të panjohur. Dëshmitarja Ljumëturia Ademi, kënktar e njohur menovë kën Ljumja, sa se islamin e kishte angazhuar si taksist për ti bartur nga gjilani deri në një lokal në viti ku ajo do të këndonte. Ajo tha se natën kritike i akuzuar e Islam Avdyle kishte marrë të rrethorës 19:40, pastaj së bashku kishin shkuar për të marrë dhe koleget e saj, Valtaret Ganimete Shabani dhe Fadile Caraku. Dëshmitarja tjetër, Ganimete Shabani Ganja, tha se islamin e kishin angazhuar si taksis për rrë 2-3 muaj, nërsa për natën kritike, a e dëshmoj se e akuzuar i në orën 3.30 pas mesnate, i kishte marrë dhe i kishte dërguar të trija në përshëtëpite veta. Në seancën e së mërkurës, dëshmoj zeta e mini police e Kosovës, Ajo tha se në bazë të rezultatit të përgjimeve telefonike është konstatuar se të akuzuarit kam biseduar me telefonin e të dëmtuarës, telefon ky i cili nuk është gjetur. Dërsa për dëshmitarin tjetër, policin Bekim Sabedini, gjykata konstatoi se gjendet në pushim. Seanca e radhës për këtë rast mbajt me datën 12.7.2013.